Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në këtë takim të radhës, në këtë foltore me qytetarët, me simpatizantët e Partisë Demokratike. Jemi në Degën 7, ku Dr. Berisha, kryetari i Partisë Demokratike, do të zhvillojë bashkëbizetim me ju. Ju falenderoj për pjesëmarrjen. Në panel është kryetari i Degës 7 Avni Dobli, si dhe drejtuesi politik Grigels Muçollari. Spari ja fjalën kryetarit të Degës, patjetër. Mirëmbrëma të gjithëve. Nuk gjej fjalë të falenderoj secilin për jush, por edhe ata 10.174 votues të Partisë Demokratike Dega 7 që votuan dhe nuk u trembën, nuk u shantazhuan, nuk u blen në zgjedhjet e fundit të datës 11 maj 2025. Falënderimi radhës nga unë, megjithëse jemi takuar me secilin, vjen edhe për trupën e komisionerëve, të numëruesve, të vëzhguesve, rreth 430 veta nga Dega 7, të cilët administruan një proces me një rezultat që duhet ta themi që nuk ishte i favorshëm për ne, por ne bëm pamundurën që çdo votë e demokratëve e atyre 10.174 vetave të numërohej dhe çdo shkelje e atyre që ishin marrë me atë punë të dokumentohej, siç e thotë edhe kryetari Dr. Berisha. Unë kam një thirrje për secilin nga ju, por edhe për ata që na ndjekin nga ekranet, për protestën e datës së 10 shkurt që na pret. Do të theksoj 2 arsye lokale pse një banor i Degës 7 duhet të dali në protestë, pasi arsyet më dhor do na i thotë Dr. Berisha. Para pak ditësh me nënkryetarin e partisë po silleshim vërdall për të parë për një parking për makinën. Dikush nga ju nuk mund ta besoj, por një parking për makinën e Degën 7 kushton nga 40 deri në 60.000 euro. Kjo fal oligarkëve dhe interesave të ndërtimit që kjo qeveri ka nxit dhe që po themi në Degën 7 një familje normale nuk mund të blej dot asnjë parking e jo më të mendoj rini siç janë disa nga ju këtu, ose për fëmijët tuaj që të blejnë një shtëpi. Pra, keq menaxhimi ose keq orientimi i tregut, pastrimi parave të zeza ka quar në çmime marramendse në një pjesë të Degës tonë, i cili është i problem realisht shumë i madh për shumë banorë që duan të ndërtojnë një jetë në këtë qytet. Para 2 ditësh po lëviznim me këmbë tek një park i ashtu quajtur park 1 kilometër, që në fakt nuk është park, por është një hapësirë betoni, dhe po e bëja krahasimin me 2 vjet më parë. 2 vjet më parë aty shisnin një tuf njerëzish me halle natyrisht, shisnin rroba të përdorura. Para 2 ditësh ata ishin shtuar aq shumë saqë e gjithë hapësira e fushës së aviacionit, që shumica nga ju e din, ishte zënë nga njerëz me shumë halle, që vërtet ja u dim hallin, por që poshtohen për ditë që shesin rroba të përdorura. Pra, si në gjithë Shqipërinë edhe te Dega 7 kemi këto probleme sociale edhe shumë probleme të tjera të mprehta që do t'i theksoj kryetari i partisë dhe këto theksova ose mendova se mund të jenë 2 nga arsyet kryesore që çdo banor i Degës 7, jo vetëm ato 10.000 veta që kanë votuar PD-n, çdo banor i Degës 7 ka një arsye për të dalë në protestën e datës 10. Faleminderit që më dëgjuat. Faleminderit kryetar.
Në vazhdim ja fjalën të deleguarit politik në Degën 7, Grigel Smuçrallari. Faleminderit. Mbroma, në fakt, kisha përgatit diçka në letër për të qenë i kuruar në fjalim dhe për të musaruar asnjë gjë, po s'po ma bën zemra të drejtohem letrës, kështu që po mundohem të flas me fjalë që të cilat masës mos janë shumë të kuruara, por vinë sinqerta. Në Degën, ku kam prej 2 fushatash tashmë, që ushtroj aktivitetin tim politik, dhe së bashku me ju, nuk kemi arritur rezultatet që duhet, por kemi treguar që kemi forcë të reagojmë. Kemi treguar që kemi forcë të përballemi. Rezultati jon ka treguar qëndres të demokratëve dhe të opozitarëve. Marr shkak nga puna që është bërë në këtë Degë, me gjithë secilin prej jush, për treguar që sot këtu nuk kemi mbledhur vetëm për një aktivitet partijak. Nuk kemi mbledhur vetëm të bëjmë një analizë dhe të flasim për përmirësimin e vetvetes, po si pjesë të përmirësimit të Partisë Demokratike. Patjetër që qëllimi i përmirësimit të vetvetes është të përmirësojmë Shqipërinë, të bëhemi më konkurrues, të bëhemi më të fortë, që nesër në qeveri të jemi më premtues për Shqipërinë tonë. Dhe kur them për Shqipërinë tonë, kthej syt pas dhe shoh mes shkresave, mes raporteve, se si të rinjt po largohen. Jo më larg se përpara dije në mos gaboj, është fjalë për një raport për shifra të frikshëm të largimit. Jo më larg se përpara një jave, Bergji zori një raport që flet që vetëm gjatë vitit 2023-2024, 23% e të arsimuarve me arsim të lartë janë larguar. Është një Shqipëri, e shkreta Shqipëri, për fatin tonë të keq. Një Shqipëri e mirë, që është e destinuar të shuhet, nëse vazhdon kështu. Po flasim për një Shqipëri ku ministria e sapo emëruar disa muaj përpara e arsimit, të cilën e kemi vendosur të edukoj fëmijët tanë, është përgjegjësia kryesore për trafik ndërkombëtar të mbetjeve të rrezikshme. Po flasim për një Shqipëri ku përgjegjësia morale shifet si erezi nga qeveria. Po flasim për një Shqipëri ku drejtësia duhet marrë gjithmonë lejë se këtë prek dhe këjo. Po flasim për një Shqipëri që çmimet dita ditës shtrenjtohen. Për një Shqipëri, se siç e tha dhe kryetari Avniu, që është bërë e pamundur të blesh parking, jo një shtëpi, jo. Dhe kjo ndodh kur monedha zyrtare e vendit ton është narkomonedha. Janë modele që kanë ndodhur në shumë vende. Po flasim për një Shqipëri që nuk po e ngret dot kokën lart. Dhe të jemi të bindur, gjithë secili prej nesh, që nëse vazhdojmë me këtë sistem, tashmë të kalbur, media do vazhdojnë në të tyren, bizneset do vazhdojnë, ato pak biznese që punojnë me qeverinë në të tyren, Rama do të vazhdojë të udhtoj me avion privat, njerëzit do të dhunohen çdo ditë, siç po ndodh dhe në Shkodër dhe anë mban vendit. Nuk do të kenë më mundësi pensionistët siç po ndodh të ushqehen. Nuk do të kenë më mundësi të kurohen. Dhe mbi gjitha, s'do të kemi mundësinë e të ardhmes për fëmijët tanë. Nuk dua ta zgjas shumë, por për një gjë kam bindjen e plot dhe si demokrat na ka rënë për his ne t'i dalim për Zot Shqipërisë. Dhe kjo nuk është një fjalë thjesht patetike, por është një fjalë që unë e ndjej dhe kam përshtypjen që të gjithë ju e ndjeni. Kur themi t'i dalim për Zot Shqipërisë, është që të vendosemi aty në shesh dhe t'i japim zemër çdo qytetari që sado apatik ka qenë, që ka vendosur të bëhet bashkëfajtor në heshtje, ta ngrej zërin dhe ai. Protesta e janarit ngriti kokat tona. Na dha më shumë guxim
dhe qytetarët shqiptar kanë më pak frikë pas asaj proteste. Më shumë frikë kanë qeveritarët. Protesta e 10 shkurtit, edhe më shumë njerëz, edhe më shumë reagim, edhe më shumë revolt, që t'ju ngrem kokën shqiptarve, t'i ngrem kokën vetvetes, familjes tonë, fëmijëve tonë. Ju faleminderit. Faleminderit Gelsi. Kam kënaqësinë që t'japim fjalën tani kryetarit të Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha. Mirëmbrëma dhe përshëndetjet e mia më të përzemërta për secilin për jush në këtë sallë, për të gjithë demokratët dhe mbështetësit tanë në këtë lagje, në Tiranë dhe në mbarë Shqipërinë. Ne zhvillojmë këtë takim, këtë bisedë në një moment kritik, vërtet kritik për vendin. Kritik sepse në këto vite të opozitës tonë të vështirë, të mundimshme, të opozitës në kushtet e një shtypje reale, ka ndodhë që me mekanizmin e shtrimit të krimit në vot dhe votës në krim, të mashtrimit në vot dhe votës në mashtrim, të vjedhjes dhe plaçkitjes tuaj në vot dhe votës në vjedhje dhe plaçkitje, sot kemi ardhur në një kohë të papërsëritshme, e cila duhet të themi haptas nuk ka ekzistuar që nga vitit 90 gjërndit të sotme. Sot, pasi shnëroj zgjedhjet në fars elektorale, tani mandatet e marra në këtë fars përdoren si mburoj e krimit, përdoren si mburoj e plaçkitjeve, përdoren si mekanizëm, përdoren si faktor për të kryer një grusht shteti më të keq, ja u them unë këtu, shumë më të keq, sa ajo që bëri Ramezalia në shkurt të vitit 91. Po, më të keq, më të rrezikshëm. Tani, një njeri i cili duke përdor të gjithë fuqinë ekzekutive, fuqinë e pushtetit ti, duke shkel çdo ligj dhe normë, i ka shtruar zgjedhjet në farsë elektorale, dhe jo në 2026, jo. I ka shtruar zgjedhjet në farsë elektorale nga 2017 dhe këtej. Ne kemi fituar në 2021. Ja u them me bindjen më absolute. Por ai i rrëmbeu zgjedhjet. Si i rrëmbeu zgjedhjet? Po sepse shpërndau në zonën e Durrësit, Krujës, Kurbinit, Lezhës, Tiranës, Kavajës, 130 milion euro. Me thesar, me fatura thesari. Kujt? Ja u shpërndaj atyre të dëmtuarve nga tërmeti, por i shpërndan krejtësisht me hartë elektorale në mënyrë që të blinte votat, dhe dikush mirë të 5.000,
dikush mirë të 10.000, dikush mirë të 20.000, dhe me radhë, dhe a i mori votat. A i mori votat. Zgjedhjet ishte në s'do të merremi, por në një akt, ja u them këtu, ishte në tradhtim. E vërtet të ati që kishim kryetar, që nuk e mbrojti. Nuk e mbrojti votën. Miq, për asnjë justifikim. Por kam shkruar me datën 27 prill një artikull ku them vota vdiq pa hyrë kuti. Dhe i them atij zotërisht, tani detyra jonë është mbrojmë votën. Të mbledhim çdo provë, çdo fakt, çdo dokument dhe t'i faktojmë shqiptarëve dhe botës se zgjedhjet ishin fars, sepse ishin fars. Sepse kur nuk do të pranoja të njollosja një proces zgjedhor të drejtë. Por nuk mund të pranoj kur një proces zgjedhor që është fars. Ai bëri zgjedhjen e tij, dhe me 21 përgatiti farsën më të madhe në histori, 26-ën, 25-ën. Fars zhvilloi në 2023-shin. Por nuk e falem. Ja u them këtu. Ai libri zi që publikuam dhe bëm, a ja nxiu faqen dhe zgjedhjet atij. Dhe në qoftë se zgjedhjet e 25-s e majit u damkosën që ditën e parë, në raportin e parë si asnjëherë tjetër, u damkosën sepse libri zi që ne e quajtëm i faktoi botës se çfarë farsë elektorale bën ky armik i lirisë të votës shqiptarëve. Dhe nuk pati bëri gjithçka, siç e dini ju, bëri gjithçka na në përkëmbë. I kërcënoi si rrugaç, si bandit, kryesorët e vëzhguesve. Pse keni shkruajtur tek, ku i keni argumentoni, po ata njerëz të ndershëm, njerëz të qytetëruar, s'kishin lidhje me bandat. Dhe jo vetëm që i qëndruan raportit, por e ridimensionuan atë. Pse nalem unë në këtë? Për dy arsye. Spari për secilin demokrat, po dhe për çdo qytetar. Ka sot të drejtën legjitime ti përgjigjet me çdo mënyrë dhe me çdo mjet Edi Rama, sepse ai është një kryeministër i paligjshëm. Sepse legitimitet nuk ka. Legitimitet nuk ka ndonjëherë kur pos doli nga zgjedhjet e lira. Nuk ka legitimitet. Ne jemi demokrat. Edhe sikur 20 vjet të rrim në opozit, por zgjedhjet të jenë të lira, ne respektojmë vullnetin e qytetarëve. Por ne s'duhet ta respektojmë asnjë ditë farsën elektorale. Ne duhet të nxjerrim gjoksin ton, guximin ton, vendosmërinë ton për të përballë çdo ditë me ata që shtruan zgjedhjet në farsë. Miq, unë e di me shumë të drejtë se secili prej jush ka një listë vërejtjesh, kritikash
për Partinë Demokratike. Dhe u garantoj ju se në tërësi ato janë shumë të drejta. Vetëm asnjëri për jush nuk ka të drejtë. Nuk ka të drejtë të mohojë të vërtetën. Cila është e vërteta? Me Edi Ramën nuk ka zgjedhje. Dhe secili për atyre që përpiqen ta mohojnë këtë, verbrisht ose me qëllim, bëjnë punën e tij. Verbrisht ose me qëllim. Pse e them këtë? Po, sepse në qoftë se kjo ose qëndron ose s'qëndron. Në qoftë se zgjedhje mund të bëhen me Edi Ramën, atëherë ai ka bërë zgjedhje, jo fars. Farsat nuk i fiton kur opozita. Jo. Opozita fiton zgjedhje të lira të ndeshme. Farsat nuk i fiton. Nuk i fiton askush përveç diktatorit. Thjesht fare, jemi këtu. Të supozojmë bashk se në zgjedhjet e 11 majit, ai nuk arrestoi në vitin elektoral lider të opozitës, si kur ndonjëherë, të damkosur në të 4 anë për te. Të supozojmë se ai nuk shndroi shërbëtor tanë, punojësit e administratë që janë me definicion shërbëtor të qytetarëve, nuk i shndroi në policë elektoral. Të supozojmë për një moment se ai nuk dha në mes të fushatës 100 euro për çdo pensionist. Të supozojmë për një moment se ai nuk aktivizoi hanxharët e krimit në Durrës, në Elbasan, në Korçë, në Vlorë dhe në gjitha qarqet e vendit për të marrë votat. Të supozojmë se asnjë nga këto. Të supozojmë se nuk dha licencën për 28.000 hektar kanabis. Në një kohë kur ligji thot 200 hektar. Për një moment themi se s'ka ndodhur asnjëra prej tyre. Por miq, 2 miliard euro. 2 ditë para zgjedhjeve, gjoba dhe kamata. 2 miliard euro. Unë kur e njoftoj thash do të jenë ja 200 milion. Tani që janë bërë faturat, dalin 2 miliard. Që interesojnë 200.000 familje. Asgjësojnë jo zgjedhjet e një kombi me 1.400.000 zgjedhës, por asgjësojnë zgjedhjet të çdo kombi, edhe me 3 dhe 4 milion zgjedhës. Nuk bën zgjedhje ky. Prandaj dhe e drejta jonë t'i vërsulemi atij. E drejta jonë në një betejë për jetë e vdekje, gjërë të rikthejmë votën e lirë. Ai nuk mund të qëndrojnë pushtet. Ai nuk do të qëndrojnë pushtet. Ne duhet të votojmë të lirë. Ne jemi njerëz politik. Ne kemi kaluar beteja nofta si asnjë forcë tjetër politike në Europë. Shumë për jush rikujtojnë shkurtin e 91-shit. Dhe me radhë nuk po rrit bëj histori. Por, ne tani jemi në fush. Ne tani jemi në shesh. Ne tani kemi një armik përpara, i cili, me qëndrimet e tij, nuk krijon zgjedhje. Të krijojmë një qeveri teknike, të shkojmë drejt zgjedhjeve, se përndryshe ne këtë qeveri nuk mund ta pranojmë kurrë. Por kjo është vetëm njëra anë, dhe kjo është kryesore, ja u them unë ju. Kjo është kryesore. Ana e dytë, po kaq e rëndësishme, po kaq kryesore, është plaçkitja e qytetarëve. Çdo qeveri që vjedh qytetarët,
humbet legjimitetin. Le të ketë dal nga zgjedhjet të lira të ndershme edhe të shkëlqyera, ajo populli qytetar humbet legjimitetin. Sepse ka përdor pushtetin për të vjedhur qytetarët. Çfarë kemi bërë ne si Parti Demokratike? Ju jeni dishpitar. Ne kemi denoncuar në emër tuaj dhe për ju, aq sa biles ka që thonë se u bët mërzitshëm vetëm duke denoncuar, por jo, nuk heqim kur dorë nga denoncimi. Kemi denoncuar të gjitha dhe kjo që këto afera që kanë dalë tani, ju them unë ju përveç Akshit që ka një dimension tjetër, këto nuk janë kryesore, ka të tjera, ka zinxhire i cili shkojnë në mënyrë absolute minimumi, 12 miliardë dhe më shumë euro. Minimumi. Minimumi. Dhe ku jemi? Tani ato mandatet e krimit, ato mandatet e marra me Elvis Doçin, me Suelçelen, me Troplint, ato mandatet e marra duke falur 2 miliardë gjoba, tani kthehen në mburoj për krimin, në parzmore. Dhe mbrojnë Lubi Ballukun, faktikisht Edi Ramën. Dhe thot, për herë të parë, jo thot, nuk ja heq imunitetin. E thash dhe mram, edhe them dhe këtu. Drejtësia italiane, e cila ç'është e vërteta në atë kohë kishte një majtizëm të jashtëzakonshëm, i kërkoi imunitetin Silvio Berlusconit. Kolos. Një kryeministër si ai s'kishte parë Italia. Pa as që vurin diskutim. Paraqitjen para gjykatësit. Paraqitjen para ligjit. Sepse kështu është kushtetuta, kjo është. Kushtetuta të detyron. Kurse ky na thot jo, thot, nuk mund të vi Belinda. Në mënyrë absolute, ja do vdesim, ja do rrojmë. Po ne, atë s'do ta pranojmë kurrë. Kjo është. Ne kemi ardhur gjërë tani në fushë betejë. Dhe kemi ardhur me të drejtën më të madhe. Kemi ardhur pasi kemi faktuar çdo shqiptari dhe mikut të Shqipërisë se ky ka kryer krimin e shëmtuar të farsë elektorale. Dhe se tani ky do me përdor imunitetin. Mburoj dhe të vazhdoj të na plaçkisë çdo ditë. Jo. Këto ne jemi njerëz politik. Këto ne nuk i ndahemi më. Ndaj dhe janë këto dy arsyet më madhore, të cilët ne si forcë politike kemi mision historik, më të vështirin, ja u them unë ju, por të sigurt që ne do fitojmë. Cilit prej jush ju kujtohet shkurti 91-shit. Menduan se do na çfarosin. Vran 8 qytetar në lagjen rreth spitaleve. Lagje numër 10. Plagosën 100. Burgosën 300. Dhe organizoj vallë dhe vdekjes në gjithë Shqipëri me fanatikët e Enverit, por në fund ne dolem më të fortë nga gjitha ajo terror, sepse qëndruam. Nuk përdorëm as armë, nuk përdorëm forcët, por përdorëm idealet tona, besnikrin tyre ndaj tyre dhe nuk u përkulëm.
Sot sigurisht është kohë tjetër. Sot është një kohë tjetër. Veç se shumë punë kemi bërë për ta nxjerrë ashtu siç është. Po, mos e harroni këtë. Nuk mund të sulmohet një qeveri pa e faktuar që ti ajo zhvilloi fars dhe jo zgjedhje. Nuk ishte e lehtë kjo. Po pse nuk ishte e lehtë? Sepse ajo është një proces, votim, zgjedhje. Nuk kanë zgjedhje ato. Ashtu zgjedhje kemi bërë në diktaturë çdo 4 vjet edhe me daulle i bënim ato zgjedhje në diktaturë. Fillon të daulli atë qendra e votimit, ja edhe atëherë bile këta shkruajtën aty u administruan. Administrimin më të bukur e bënte diktatura, po ta marrësh usaj, e kishte çdo gjë me kuadrate, bravo po. Ndaj dhe ne filluam kryengritjen tonë. Kjo është kryengritje paqësore. Ta din mirë kushdo shqiptar dhe miqtë e Shqipërisë. Ne nuk ndahemi. Nuk ndahemi dhe nuk mund ndahemi. Pse? Shqiptarët mund mos ta besonin më. Ne jemi e vetmja forcë politike bashkë me Fidesin e Hungarisë që jemi në kam dhe gjallë dhe të fortë. Asnjë tjetër. Të gjitha forcat antikomuniste që u krijuan në vitet 90 u larguan nga skena. Ne nuk u larguam. Ne kaluam periudhat më të vështira, se çdo njëra prej tyre të pakrahasueshme. Po pse mbetëm ne? Ne mbetëm absolutisht vetëm sepse mbrojtëm të vërtetat që besojmë. Mbrojtëm idealet tona. Përndryshe, edhe ne do shkrieshim si bryma para diellit, siç u shkrin të tjerat. Ishin kjo erdhi fushata e fundit. Ja, po këta e vjetër, partije kështu e partija ashtu e opozicion, ja ku dolën ato trejat. Ne na votuan. Pra, jo se ndodhin këto, ne, se do të jemi të vërtet dhe realist. Ndodhin në Francë. Presidenti aktual ishte ministër i presidentit Holland. Dhe erdhën zgjedhjet. Presidenti thot ati do kandidoj për president. Jo, thot, do kandidoj, po do kandidoj me partinë time, jo me partinë tënde. Partinë e vetë se kishte fare. E krijoi partinë, dhe fitoi edhe president dhe shumicën në parlament. Pra, elektorati francez u tha jo atyre tjerve, edhe disa miqve tanë, biles. Kjo këshur, po këtu jo s'ndodhi. Këtu nuk ndodhi. Dhe ju them unë ju, se nuk ka asgjë me të vërtet se rezultantja e mendimit qytetar, se konkluzionet, rezultantja konkluzioneve. Shqiptarët e panë, që ne jemi vetëmja shpresë e tyre. Ndaj dhe ne jemi në mision sot. Çdo demokrat duhet të ndjej veten në mision. Kemi bërë 2 protesta. Ja u them unë ju, janë mirëprit më shumë në memorien time nofta se të gjithë protestat tona. Pse në mirëprit? Janë mirëprit sepse e din që ky mund t'i vetë çdo epitet, ja u mori zgjedhjet. Dhe e din se ky ka vjedhur, i ka plaçkit dhe tani bën grusht e shtetit, bllokon drejtësinë. Kjo është. Mos mendoj kush se mbështetesh për arsye tjera, për këtë të mbështet.
Për këte kemi mbështetje në mbar botën. Për këte, ne do i provojmë shqiptarëve dhe botë se nuk rrim. Ne do të ngadhnjejmë, do të triumfojmë. Dhe shqiptarë do votojnë të lirë. Do ta mbyll jo për të dëshpëruar ju, po për të kuptuar se sa jetik është ky mision. Unë mund të them ju se ne po shkojmë drejt rrokullisjes, zhdukjes në këto ritme. E përmendi Gëgelsi. Të rit nga Shqipëria në vitin 2025 janë larguar 4 herë më shumë se nga Serbia. 4 herë më shumë se nga çdo vend tjetër. Imagjinoni ju. Ku shkojmë ne pa të rit? Të rit tanë, ëndrrën e ndërtojnë në rrugët e vendeve tjera. Ne mbetemi, presim vitet të bëjnë punën e tyre. Po marr pra këtë aspekt patriotik që është ignorancia vendimtare, por s'është vetëm kaq. Sot ka një degradim të shtetit. Ju garantoj se në shumë aspekte është i pakrahasueshëm me degradimin e shtetit diktaturës komuniste. Po, zotëri. Mënyra e vetë poshtrimit të gjykatës kushtetuese është e pa shembull historinë e një shteti. Njerëz të shkolluar, njerëz të shëtitur në përbot, njerëz që mund të kenë përfunduar dhe studimet jashtë dhe të jenë kthyer. Shndrohen në larva njerëzore. Dhe bëhen strofulla e fundit e atyre që u kanë vjedh ju. Atyre që lanë të smurt pa ilaçe në spitale. Atyre që përzën trit nga Shqipëria. Dhe më lidhen njerë, dhe njëri thot kështu, tjetri ashtu. Më lidhen s'dyti, tjetri jam ba, thot, s'kam kohë, iken. Sepse i nxjerrin videot e Horit nga Olton Bisri të regjistruar nga Lubia. E tjerë me radhë. Ky është vetëm një aspekt. Merr aspekt të djeshëm të helmeve. Për masa makbethiane. Loja të mërshme. Me jetën në shtetin e shqiptarëve. Një mafje e pas një ndjenjë njerëzore. Krijon rrjetin jashtë të gjitha kushteve të trajtimit helmeve. Dhe pat ju se si doli Lubia tjetër, dhe se si doli ta gënjerin se këto si ishin gjë, se këto janë, se që mashtronin, jo, nuk janë helme, po janë tilla e atilla, ato ishin helme të shkallës më të lartë. Pra, mund të jap shumë tjerë. Ka një degradim, miq. Përpara ishte sigurimi i shtetit. Polici mizore sekrete ishin 4.000 vetë, të cilët përndishin dhe bënin çdo poshtërsi ndaj qytetarëve. Sot ka si ata 10 fish i tyre. Absolutisht. Po çfarë do i thush atij? Çfarë e quhen ti atë? I cili merr nga parat tuaja, 2 milion, 3 milion, nga rruga që ndërtohet dhe rruga Shemet, dhe shpife ju mashtron ju nga mjezindar. Glorifikon të keqen, demonizon opozitën, dhe merr prap para pastaj. Edhe ashtë këte unë, kjo nuk është e shtrirë më, vetëm në administratë, po e po. Lexoja unë një ditë i shkruan të njeri, po ti një drejtoreshe të përgjithshme se ç'ishte.
e tille, këto, ato, e kështu po. Po si ajo janë shumica? Si ajo janë shumica? Po çfarë nënash motrash janë ato drejtoresh, më thoni ju mua? Që i shojnë të smunat në onkologji, me smundje gjini dhe që e din, se cilat janë pasojat e smundjes gjirit, dhe i lanë aparaturën 2 vjet, 3 vjet pa punim, pa punë. Çfarë mund të thuash atyre? A mund të thuash atyre nëna dhe motra? Shumë vështirë. S'ka asgjë të përbashkët. Pse po e them këtë? Po e them këtë për ta pas qartë secili nga ne, se çfarë transformimi, çfarë metamorfoze të tmerrshme ka psua ky shtet. Ky narkoshtet. Vjen nusja me një pallat, Edi Rams. E denoncojmë, ne bëjmë të gjitha këto, pallatin paje, këto ato. Ku del problemi? Del problemi se pallati nuk kishte asnjë faturë, asnjë qindark, as ndërtimi, as bankare, as tatimore, as doganore. Madje ndërtuesi e kishte regjistruar dhe vetë në emër ti pallatin e Gjak Pirsës, në paj. Tani më thoni ju mua. Qa ndodhi? Ai mori rrugën e cila kushtonte me të gjitha përllogaritjet 73 milion euro. Dhe rrugën e përfundoi me 330 milion euro. Dikush thot dhe 400. Rrugën Quks Qaf Floç. Sigurisht, a i ndanë pare me ta, se të gjitha se ka lënë ati. Dhe rruga shemet segment për segment. Mos është vetëm ajo, jo. Jo, më jo. Kjo është kudo. Pra, e them këtu para jush. Shqipëria ka nevojë etike për një transformim po aq të madh sa 90-ën. Edhe do t'i themi gjëra në sy. Ta dinë shqiptarët. Çfarë do bëhet? Çfarë do bëhet me 300 apartamentet e Lubi Ballukut? Dhe ju siguroj që është vetëm 1/10 e pasurisë së saj. Jo. Të gjithë këta, të cilët i bën Shqipërisë, i shkaktuan shqiptarëve në aspektin më thelbësor të ekzistencës tyre, dramën më të madhe nga vitet 1300 të mortazh zez, këta meritojnë dhe do meritojnë ndërshkimet më të rënda. Më mirë t'ja u themi me haptas për para dhe të qëndrojmë. Tu qëndrojmë dhëm për dhëm në fitoren e betejës tonë. Çfarë është Ergyes Agasi? Sa Ergyes Agasi janë ta? është njëri për i tyre. Jo, nuk është. Ajo është një... Ata që ka njohur, është një ordiner, drejtor. Po e patju se si shkonin ministrat, si shkonin gjyqtarët, si shkonin prokurorët të zyra e tij, dhe që organizon të vrasin nga zyra e tij. Po 100% kjo e faktur. Pra, edhe ky është një thirrje e madhe për ne. Të bashkohemi. Të bashkohemi me çdo qytetar të ndershëm që beson që është i gatshëm të ngrihet për të shpëtuar Shqipërinë. Asnjë lloj, askush tjetër, përveç nesh, njerëz që mbrojmë të vërtetën,
njerëz që i kemi qëndruar besnik, pavarësisht nga sakrificat idealeve tona, nuk do të shpëtojnë Shqipërinë. Data 10 shkurt është dita jonë, është dita e kryengritjes sonë paqësore, është dita që do t'i dridhen themelet Edi Rams gjerë në largimin e tij nga pushteti. Faleminderit. Faleminderit doktor. Tani është radha që të bashkëbisedoni me doktorin, të shtroni pyetjet tuaja, komentet tuaja. Mikrofoni është në sallë dhe kush dëshiron që të marrë fjalën? Hajde. Evidentoj një problem që kanë bërë shqiptarët. Aktualisht, hodhin një shashk për pagat e gjyqtarëve. Nëse ka është problem kursimin e shtimit pagat e gjyqtarëve, ato pak lekë që i kursej. Po të shkosh sot, para dyrëve të para burgimit, shef plaka, vlezër, motra, me çanta nga mëngjesi deri në darkë, duke futur ushqime, familjarëve të tyre, ujë të pishëm, në këtë gjendje janë burgjet. Ndaj vinë të raporte kaq zeza nga organizata ndërkombëtare për para burgimet, ndaj është i detyruar të bëjë amnistinë, jo se don shqiptarët dhe ka dëshirë të liroj. Pra, kërkoj që të evidentohet ky problem i shqiptarëve. Së dyti, për sa i përket protestes, nuk po tym edhe të përmendim hallet që kemi shqiptarët, do më duhet deri në gjes të citoj një nga një. Por gjithë jemi njerëz hulumtues, secili sipas formës tonë, dikush në formë empirike, dikush në mon labirinte. Këto kohë të fundit lutrave botërore, disa raste takoj njerëz kolegë që thonë në këtë pikë i ka çuar Edi Rama, sa thonë inshallah shpërtheni luftë të tretë botërore, që dalin nga kjo skamje, nga kjo varfëri. Mosbindje civile, kjo është pyetja. Mendoni që ka koha që gjendet një formë nga, sigurisht jam kundër dhunës, një mosbindjes civile, e cila do të detyrojë shtetin të mos funksionojë, të thrasë opozitën si palë dhe të marrë parasysh kërkesat e qytetarëve. Sigurisht pa përdorur dhunë, por ka forma të ndryshme. Bllokim rrugësh, mos pagim taksash, përkohësisht e tjerë. A ka koha që të përdoret kjo skemë, sepse është mbush kupa, nuk mbaj. Absolutisht. Edhe shkurtimisht, pa dashur të cënej askënd të pjesë fetare, Satani ka vesh petkun e fytyrës së Edi Rama. Njëherë shkon tek një bashkësi fetare, njëherë tek i tjetër, a lutet, është në panik dhe lutet që të shpëtojë shpirtin, apo shkon për të manipuluar, besoj këtë të dytën. Për këtë nuk ju kërkoj opinion, sepse duhet ruhet laiciteti i shtetit, por përfaqësuesit e bashkësive fetare, kur ka qenë kombi në rrezik, kanë ditë ta ngrenë zërin. Edhe kam një thirrje si qytetar, si katolik, si musliman, si hebre, për gjithë bashkësitë fetare, sensibilizoni njerëzit, sepse kombi është në pikë kritike. Faleminderit. Shumë faleminderit. Edhe tjetër pastaj bëhen dy. Nëse kemi një pyetje tjetër? Përshëndetje gjithëve. Kam një pyetje duke qenë shumë dakord me atë që qeverisja në Shqipëri është në dorë të rrugëzve, dhe të cilët kanë bërë gjitha poshtërsitë, gjitha shkeljet ligjore, vjedhjet dhe gjitha abuzimet e mundshme që nuk janë imagjinuar ndonjëherë këtë vend, ata i kanë bërë, sa dhe prokuroria e tyre, Spaku, i ka akuzuar në lidhje me korrupsionet dhe me çfarë i kanë bërë këtij vendi. Duke qenë dakord edhe që njëshia 7 ka shumë probleme, ka jo vetëm problemet e parkingjeve, por ka shumë probleme të tjera. I bëj thirrje gjithëve që data 10 të jetë data e protestës fuqishme dhe të marrin pjesë në këtë protestë. Kam një pyetje për doktor Berishën. Ditët e fundit kemi dëgjuar që Partia Demokratike ka marrë një vendim për të marrë pjesë në reformën territoriale në komisionet parlamentare për reformën territoriale. Çfarë garancish ka marrë Partia Demokratike në lidhje me këtë
me këtë zhvillim, sepse ashtu si që thatë dhe ju, doktor Berisha, Edi Rama nuk bën zgjedhje dhe mundohet me forcën e kartonit të cilat kartona i kanë marrë me drogën, i kanë marrë me korrupsionin, i kanë marrë me vendime politike, duke u dhënë pensionistëve në momentet e fundit pensione ose shpërblime, se pensione jo. Atëherë çfarë garancish ka marrë Partia Demokratike në lidhje me këtë? Faleminderit. Faleminderit për ndërhyrjet të dy dhe pyetjet që shtruat. Zoti avokat, një nga gjendjet më dramatike, e cila s'ka ekzistuar kurrë që nga themelimi i shtetit shqiptar, është sot drejtësia. Ju jeni avokat, por dhe dini, statistika zyrtare, çfarë thonë? Thonë se ka stoku grumulli dosje është 200.000 në të gjitha nivelet. Thonë që për të shqyrtuar një çështje civile duhen 16 vjet. Para 2 muajsh në parlament deklaroi kreu i KLG-s se nga viti 2024 në vitin 2025 kjo kohë është shkurtuar 16 ditë. Pra, është 16 vjet pa 16 ditë. Prishni, do dalë tek avokati. Shqipëria ka 70% të njerëzve në burg në paraburgim, në gjendje paraburgimit të padenuar. Një pjesë e madhe pas një vendim, të tjerë në pritje. Çfarë pritje? Kjo është e dyta. E dyta është kjo, që një gjykatës për zbarë një vendim, sepse ka shumë vendime, i duhen 1200 ditë. A mund të imagjinoni ju këte? A e shifni këtë shtet, por këtë antishtet kjo? është kjo që po them, është deklaruar në parlament nga kreu i KLG-s. Duhen 1225 apo 35 ditë për zbarë vendimet. Dhe çdo gjykatës ka 1000 vendime të pasbardhura. Ja, kjo është drejtësia. Dhe vetëm kjo. Po pse? Jo themun ju. Sepse u morën me vetimun politik. Sepse listën e parë të gjitha atyre që do vetosh e bën komitetet e Partisë Socialiste. Po, absolutisht. Çdo rreth solli aty se këta gjykatës nuk janë me ne, ta prokurorë nuk janë me ne. Ikën ata. Pastaj, masi ikën ata, filluan ti përzgjedhin, ti mbajnë me dosje, ti bëhen, dhe zgjodhen zinxhirin e renave. Ajo është vetëm njëra, është simbola, ajo vetëm njëra. Po si ajo, si e bënte? Ja u themun ju. Motra e Lubis ishte e besuara e Shikut, e besuara e DSIK-s dhe asaj i përshin dokumentat. Dhe dokumentat i mirë të vetëm motra e Lubis. Dhe e lexonte siç i thoshte Lubia. Ky është vetimu. Ndaj dhe sot, ne kemi, tani ju them ju një gjë. Jam marrë me këtë çështje të garantoj, me të gjithë mundësitë e mia, me takime publike dhe jo publike, në instancat më të rëndësishme që merren me këtë problem.
dhe po merrem dhe do merrem. Por zgjidhja është kjo. Shkoti atje në Hynburg, gjën me qindra djemtëri, kanë kap me një gjë me tjetër, dhe pse vin ti për zbardhjen e vendimit. Hajde në Burg, vendimi mund zbardhet pas 2 vitesh. Ky është një falimentim i plot. Ju shtroni problemin e protestave. Tani, se jemi këtu do të flasim haptas, ka shumë rëndësi që të kemi gjërat e këthjellta. Dhe këtë këthjellësi, se vetëm këthjellësia jonë nuk mjafton. Këtë këthjellësi duhet t'ja u japim dhe të tjerëve. Duhet të ulemi të bisedojmë, se me të drejt njerëzit, kanë shumë drejt, unë ju thash ju po të thoni, po të uli tani, bëjnë një listë për problemet e PD-s, ju bëni 2 faqe, 3 faqe. Por, çështja është kjo. Tani ja ku i kemi. Tani du dalim në fushë. Dhe sa më shumë njerëz të bindim ne në atë protestë të qëndrueshme, në atë kryengritje të qëndrueshme, ju siguroj se shumë më shpejt do përmbushim misionin tonë. Po unë kam besim se kjo do ndodhë. Unë kam besim. Verse kërkesa ime është kjo. Të ulemi dhe të paraqesim çdo qytetari, pavarësisht edhe socialist le tjetaj, po të njëri ndeshëm. Çfarë fiton ai? Asnjë shqiptar i vërtet nuk fiton me këtë. Kur humbes Shqipëria në këtë mënyrë, kur plaçkitet vendin në këtë mënyrë. Kështu që kërkohet pra të bëjmë një punë individuale me sa më shumë qytetarë. Tani, lidhur me vizitat. Besoj se zhvillimet e fundit e kanë zhveshate nga çdo lloj moraliteti. Ndaj dhe një gjë duhet të jemi të sigurt, se edhe në Han po shkon si hajdut, shkon si narkodiktator, dhe ai nuk ka më shpresë. Ne sigurisht përpiqemi, bëjmë punën tonë, por kjo punë nuk ka qenë pa rezultate. Kemi folë, si të dini ju, vite për narkoshtetin, dhe lobistet e tij lëshonin rrufe kundra nesh, po ne mbronim interesat e shqiptarëve të Shqipërisë, asnjë lloj impresioni, kurse tani po del gjithnjë më shumë në skenë. Tani ky njeriu i hapave të mëdhej, ky njeriu del që i hajdut që se ka shokun në Europë. Ky është njeri që plaçkit qytetarët e vet, edhe kryer dhe grushteti bllokon drejtësinë. Ndaj edhe ne kemi bërë mirë që kemi qëndruar, që kemi denoncuar, dhe do bëjmë dhe më mirë të japim duart sa më shpejt. Po, mirëpresim më pyetje, komente, sugjerime. Mbroma, unë quhem Ermal, mbështetës i Partisë Demokratike nga vitin 92. Fatkeqësisht antari i Partisë Demokratike për pak muajsh. Kjo fal mbështetjes së zotit Kolliçi. Pasi Partia Demokratike mua, njerëzit e mi dhe të gjithë njerëzit si ne e ka harruar. Prej shumë kohësh. E thash këtë hyrje jo për të bërë viktimën, po për të treguar juve zoti Berisha, përfaqësuesve të Partisë Demokratike, që këto lloj ngërçesh janë problematik shumë e madhe tek shqiptarët. Sepse neve jemi pak hatërli, na mbet hatri për shumë gjëra. Dhe nëse nuk na plotësohen këto gjërat, në thonjë za plotësim, fillojmë kemi këto çedimet tona. Unë jo. Po shumica
e njerëzve këtu në lagjin time, ku unë kam 40 vite, kanë rëshkitur nga pak nga mos kujdesja e njëjt apo tjetrit në Partinë Demokratike. Kandidati Mançurian, i cili fatkeqësisht është kryeministri i këtij vendi, nuk le që të shpëtoj qime ke këto gjona. Në rastin tim dhe në rastin e shumë njerëzve si puna ime, nuk do kishe prit fare që unë të merr mikrofonin ose të shkoja via tek forca politike, por ai me patronazhisët e tij na ka numëruar dhe numrat e këpucëve. Kështu që unë duhet t'ju them juve, zoti Berisha dhe Partisë Demokratike, të cilën unë vërtet e mbështes që nga 92-shit. Do të kemi fuqinë që t'ja ndezim njerëzve, domethënë shpresën për të ecur përpara për mirë, sepse shpresa ka vdekur. Ka vdekur totalisht. Domethënë reforma territoriale, Burgu, Vatikani e tjera, pa dashur të ofendoj askën nga parafolqit, absolutisht asgjë gjë. Nuk e vjen njeriu ujin në zjarr për këtë. Neve duam të na ngret, të na rindizet shpresa. Timi prapë me atë flakën e vitit 92. Faleminderit. Shumë faleminderit. Njërë të falenderoj në mënyrë të posaçme për mbështetjen që i ke dhënë Partisë Demokratike nga 92-shit deri sot, të falenderoj me shumë mirënjohje. Por të falenderoj gjithashtu për çështjen që ngrite, që është një çështje shumë thelbësore për ne, për secilin nga ne këtu. Dje, unë pata takim me një grup të rish. Demokrat, ata dhe të aktivizuar. E pyesur, i them tani më thoni ju mua, çfarë duhet bëjmë ne që të tërheqim më shumë të ri? Paka shumë që është të vërteta. Ai në një formë pak më ndryshe po paraqiti këtë problem që i thoni ju. Ne duhet jemi të hapur miq. Ne në këtë mision me jetikun, ju themun ju, është më e rëndësishëm se 91-shi. Është më e rëndësishëm. Ta kemi shumë të qartë, sepse 91-shi ishte një sistem domino. Edhe Miloševići e mbajti sa mbajti po iku. Duhet them, nuk e mbanin dot ata në vazhdimsi. Kurse sot, ky është sistemi më rrezikshëm që kanë patur shqiptarët për ekzistencën e tyre. Ne kem nevojë të afrojmë çdo qytetar të ndershëm. Ne kemi nevojë t'ja u them këtu haptas, të ndahemi me çdo njeri që përdor këtë parti për interesat e vetës tij. Po, ju them ju. E do të them haptas. Këtu në gjykat zhvillohet një gjyq. Në gjyq shkon socialiste e thekur nën kryetare Bashkisë Tropojës. Ajo ka ndërtuar një urë. Ka ndërtuar një urë në fshatin afër shtëpisë motrës vet. Edhe ka paditur komuniteti. Edhe asaj i kanë hapur. Po nga ana tjetër, këshilltari im asfalton rrugën 1 kilometër te klubi i tij. Dhe pastaj del dhe bën teorira. Nuk është këshilltar imi në këshilltar rrethi, këshilltar bashkiak. Me këta do ndahemi ne. Do ndahemi ne. Po, ne duan njerëz idealist. A duan njerëz të cilët, si të më tha i riu dje. Unë tha, doktor tha, unë e dia tha që printe mi tha do mi shinin me të keq, studentaj. Printe mi tha do të mi intimidonin, do të mi kërcënonin edhe mi bën tha. Po unë tha nuk u ndava.
u thash prindve, unë do përmbush detyrat që kam. Na edhe do të hapemi, na idealistëve, ndaj mbështetësve, është detyre jona, është mision ky. Ne do të përmbushim të mision duke marrë me vete, duke afruar njerëzit më të mirë, njerëz me vlera. Sot kisha nxyrë një tjetër, jo më tha, unë tha kam sipërmarrje. Edhe me 2 djemë të punoj, po çop të bëhet, unë nuk devjoj, nuk lëshoj kur nga ato që besoj. Dhe është shumë e rëndësishme kjo për ne. Edhe njerë mos harroni, shqiptarët nuk na treguan vendin ne. Jo, nuk na hoqë nga skena. Mund të na hiqti. Edhe kjo është një detyrim shumë madhor. Yni ndaj tyre, ndaj besimit tyre. Reforma territoriale, shumë drejt se më shkau pyetja. Tani, çfarë ka normen të bëjnë këta? Këta ka normen të zbresin tek 28-30 bashki. Që ta din. Dhe kjo platformë është absolutisht e çpopullimit të shqiptarëve. E shpopullimit. E azjesimit të gjitha shërbimeve për ta. Edhe ky u thot, ja, merr një diellën, merr një Albenja. Një charlatan. Pra, në qoftë se ne, mirë po nga ana tjetër, themi i hapur pse këtu flasim, ne kemi një presion real nga njerëzit tanë që ne do të jemi në reformë, sepse me të drejtë thonë që kur u bëhe para, Partia Demokratike bojkotoi. Çfarë do bëjmë ne tani? Ne do bëjmë projektin tonë. Dhe do e paraqesim ju dhe gjithë shqiptarve. Do e paraqesim dhe në komision, sigur se ne s'kemi vota. Por ne do sqarojmë të gjithë qytetarë shqiptarë se cila është ndarja jonë territoriale. Në interesin, si të gjykojmë ne, në interesin më të mirë të shqiptarve. A do e pranoj Edi Rama? Jo, nuk pranon. A y tani nuk pranon asgjë tjetër, sepse e din, e ka kuptuar qartë se po shkon i sigurt drejt fundit. Nuk pranon. Ai është i tmerruar. Është në një tmerr që e pasqyron sa herë del para jush nuk e fshet dot më. Kjo është historia e reformës territoriale. Dhe reformën zgjedhore ne do përgatisim. Nuk pranon ai. Ju them unë ju. Nuk pranon, sepse një njeri që vendos të shkel, të mos pyes për normat demokratike, për parimet demokratike, ai nuk pyet për asgjë pastaj. Ne do paraqesim, ne do të hartojmë programin tonë, kodin tonë, ndryshimet që ne do të duhen të i konsiderojmë domosdoshme, do i paraqesim para jush, do i paraqesim para shqiptarëve, do i paraqesim komision. Kjo është e gjithë historia. Faleminderit, doktor. Vijoj me pyetje të tjera. Mi mbrëmë, doktor, jashtë komplet diktatorit, një pyetje për ju. Ndoshta është pak e vështirë për të përgjigjur, ndoshta e thjeshtë? Absolutisht është shumë e lehtë. Okej. Si ka mundësi që diktatorin e madh nuk e tradhtojnë asnjëherë parlamentarët e tij? Si ka mundësi që ju tradhtojnë herë mbas here deputetët që juve i zgjidhni, ata i zgjedhin deputetët, po juve i përcaktoni, do me thënë, kanë kryer deri aty sa do ta meritonin. Po ku qëndron ajo pikpyetje? Pse ju tradhtojnë juve? Cila është arsyeja? Mos vallë duhet
që të bëhen diktator udhëheqësit, ndoshta që ke vështirë, unë e di përgjigjen, Ja, e jam përgjigjen edhe në vendin tuaj, por fakti është që doktor, jemi tolerant atje ku nuk duhet. Përse? Sot këtu janë 300 veta, 400 veta. Ju lideri më i madh që historia ka treguar në Shqipëri, çdo të hënë jeni atje. Ndërsa prej këtu, mos t'i vi keq asnjëherë, janë vetëm 10 veta. Atje janë deputetët, atje janë kryetarët e njësive, janë kryetarë, ku është populli, ku janë fëmijët, ku janë pensionistët. Vjen nga ana anës djali, atje është i përhershëm. Neve me të vërtet atje jemi pak, po shpirtin e kemi zjarr, po ky zjarr duhet të shpërndahet. Dhe le ta marrin vesh. Indiferentizmi është gjëja më e rëndë që neve na ul. Ne duhet të luftojmë me shpirt, me zemër. Ja ku jemi të gjithë. Të vemi atje ke doktor Berisha çdo të hënë. Ashtu si që vini ke rruga e shpresës, natë për natë, dhe ja ku është sot doktor Berisha. Atë nuk e sollëm neve, nuk e nxorëm neve nga shtëpia. Atë e nxori e drejta. Le ta kërkojmë këtë të drejtë edhe sot të mbështesim Zotin Sali Berisha. Atje të gjithë në këmbë, të gjithë demokratët. 1.000, 2.000, 5.000, 10.000. Faleminderit. Shumë faleminderit për ndërhyrjen. Tani, lidhur me deputetët e krahut Edi Ramës. E vërteta është të themi realitetin këtu, se atë parti, nga do që ta kthesh, ajo nuk del gjë tjetër vetëm parti krimi. Parti krimi. Ta them unë nuk them kur me këtë, se antarët e saj të thjesht socialist janë kriminal. Jo. Nuk e them këtë, se po ta thoja këtë, do ishte një gjë e pa drejta, më tonë. Por them që ajo parti është parti krimi. Dhe këtë që kur është themeluar nga Serbë në Tiranë, nga Dushani dhe Miladini, dhe gjerë tek pashiqi i saj në krye Edi Rama, ajo është parti krimi. I shifja unë partje. Aty ti shofish, zonja, zotëri, në të thua ti këta. Dhe që heshtin për vjedhjet e Edi Ramës dhe Luj Ballukut në mënyrën më të pa imagjinueshme. Ju thash që vini e keqja banale, se jeni automat, por nuk është vetëm thjesht automat. Ajo është parti krimi. Ato janë mandate krimi. Ata e dinë që s'ishin dot kur pa krimin në parlament. Kjo është e vërteta. Pse ata? Dhe mos presim. Ata janë në gjendje të marrin çdo lloj vendimi. Absolutisht. Ata duhet të largohen sa më shpejt nga i parlament. Dhe i parlament duhet të largohet sa më shpejt. Vim tek krahu tjetër. Në fakt, nuk mund të them se deputetët përpiqen të bëjnë një luftë, realisht përpiqen të bëjnë një luftë shumë të vendosur. Por çdo hapësirë, se duhet jemi të hapur me ju, aty është zënë çdo hapësirë. Tani ne kemi një alternativë. Ose të ikim nga i parlament, po unë ju garantoj se cilit prej jush
që ai atë don. Dhe një nga arsyet më kryesore për të bini ju që ai atë don, po jap një shembull këtu. Ai atë don, një nga arsyet më kryesore ne ati s'mund t'ja plotësojmë dëshirën. Çfarë ndodhi ju? Se e kemi historinë, du ta shohim mbrapa vetëm për të nxjerrë mësime, jo për gjë tjetër. Dogjem mandatet, doli kryetari do djeg mandatet. Një moment. Do djeg mandatet edhe shpalli djegën e mandateve. A ishte një akt jashtëzakonisht i nxituar. Ai Edi Rama e ekzekutoi vendimin brenda 24 orëve. Brenda 24 orëve. Në një kohë kur vendimi në procedura donte 3 javë. Ai tani a kishte marrëveshje me Lulzim Bashën apo jo ai për të nërmarrë atë akt, unë s'mund ta them. Po ta di ajo, u them këtu se nuk hezitoja, por nuk e di. Por di këtë, që ai ekzekutoi vendimin dhe të tjerë, ta themi atë po, të tjerë i thanë ti e deshe vetë këtë. Edi Ramës. I thanë ti këtë vendim e ke dashur edhe ti je njeriu që ekzekutove vendimin e bëre të qenë brenda 24 orëve. Kështu është dhe puna e pranisë tonë në parlament. Në qoftë se ne themi, nuk asnjë drejtë s'kemi në parlament. Ta dini këtë? Jo, ta dini këtë. Ne nuk kemi asnjë të drejtë në parlament. Jo, janë më shumë, jo. Se ata shkelmojnë rregullore, nuk është shumë e pak aty. Është një libër aty, që është kodi i parlamentit, i cili çdo deputeti i jep 1, 2, 3 të drejta, kushtetuta vetë jep të drejta. Asnjë nuk respektojnë. Asnjë nuk respektojnë. Jo, e ka si seksion të Partisë Socialiste. Kjo është situata. Dhe kjo ka vetëm një zgjidhje. Kryevritja paqësore dhe largimi i tij, përndryshe, edhe më keq. Sepse ai e din që është i ulur mbi krimin. Faleminderit doktor. Pyetje tjetër? Mirë se ka ardhur doktor. Ne jemi njohitur të vjetër bashkë. Ju artikuloni shpesh në këto takime tuaja që ne nuk kemi parti e dhunës. Apo jo? Dhe unë kam bindje absolute se ju e thoni në mënyrë më të sinqertë. Po. Unë do sjell në vëmendjen e këtyre njerëzve një kujtim të rrallë që kam me juve, ka unë që punoja ke për PD-ja. Ka qenë shkurt i vitit 91, unë po kaloja në rrugë me shok dhe ju keni dalë kjo borin, keni thirrë. Edhe më keni thënë për parim të shkosh urgjent ke shtëpia e partisë, se kanë shkuar ca trin duan ta djegin. Dhe unë ju thash, po le ta djegin doktor. Jo, thot ju, sepse aty ka shku një grup policësh të armatos deri në dhëm dhe nuk duan të na vrasin njerëzit tonë. Dhe unë kam shkuar. Fakt. E bani mend duke di apo jo. Edhe kam qenë bashkë me shokun tim dhe vërtet ashtu ishte, ishin 10 djem të ri me molotov të gjithë. Nuk u bote syri dritë fare. Ato policët përballë dukeshin si lekuj. Ishin 20 policë të armatosur dhe ata kishin urdhër për fat, drejtuesi atyre ishte një njeri që i arsyeshëm. Edhe më thirri. Më tha shiko, ne nuk duam vrasim njerëz, po ne kemi urdhër të prerë, tha. Në qoftë se këta do tentojnë të djegin, ne do qellojmë. Me zori kam bindur atë djem. Por doktori ishte atëre unë e di pse e kërkonit ju dhunën, nuk donit vendi të shkonte në luftë civile etj. Por atëre ne vërtet ishim në pozitë, po ishim shumë fuqishëm. Ne kudo ku shkonim nëpër uzinë, në fabrikat e na prisnin e veri të të gjithë. Kudo, madje edhe në vendin tim të origjinës Tepelen kur kemi shku, më thoshin këta shokët, mos shajmë verin atje, por kur kemi hyrë në sallë veri të të gjithë. Çfarë dua të them? Ne vërtet jemi parti jo e dhunës, por ama ne jemi parti e lirisë. Ne jemi njerëz të lirë, ne duam të jetojmë të lirë, nuk jetojmë të lirë. Atëherë ç'desha të them. E kam thënë dhe në një takim tjetër. Ata na dhunojnë neve kur shkojmë atje. Dhe kundër përgjigja e dhunës nuk është dhunë, doktor.
unë për veten time, këtë radhë do mbaj një Sprite në xhep. Që ati policit që do vitë me vetë, ja edhe dhe unë ftyrë. E do i them gjithë dhe ta kenë nga i Sprite në xhep. Nuk themi të marrim armë, sepse ata janë njerëz durës, pa njohin frikën, doktor. Ne vemi paqësisht atje, ata na helmojnë. Na helmojnë edhe kur s'bëjmë asnjë gjë. Edhe kur ikim. E mbajmë mend ç'a na kanë bërë atje ke selia e Partisë Demokratike. Në këtë drejtim, doktor, duam udhëzime nga juve. Se kollaj është tush, nuk jemi Partia e Dhunës, po kam përshtypjen se nganjëherë kjo shërben edhe pak si shuajtje zjarri. E kam bindje absolute që ju thoni me sinqeritet plot dhe kjo është formimi juaj kundra dhunës. Por jemi kushtet ku po dhunohemi për ditë, doktor. Na kanë dhënë gjithë këto vite, na kanë njerëz nga puna, na vin të afërmit na thonë, "Aman, mos duk, mos fol, mos bëj se atëre ne vetë mbrojtje do bëjmë." Bëjmë vetë mbrojtje, doktor. Na jepni këtë drejtë. Unë nuk bëj dot dhunë, se unë jam 70 vjeç sot. Kam hyrë në lëvizjen demokratike 35 vjeç, jam 70. Po njerëzit e tjerë të rinj, ata që duhet ta mbrojmë veten tonë, doktor, kur vemi atje. Mos rrim në mëshirën atyre. Kjo ishte një sugjerim im. Nuk e kam me të keqen, kështu e mendoj. Faleminderit. Faleminderit shumë përpara. Unë të falenderoj shumë për gjithë aktivitetin dhe unë nëse ditën e hënë unë u bëra thirrje policëve. Mos mbroni hajdutët. U bëra thirrje policëve. Mos kërcënoni njerëzit që protestojnë kundër hajdutëve. Mos prekni qytetarët që protestojnë kundër hajdutëve. Në fakt, unë edhe sot këtu dhe do t'ja përsëris prapë. Të drejtën për vetëmbrojtjen e ka çdo qytetar. Nuk do ta harrojnë këtë punë. Ata nuk do të dëgjojnë qytetarët. Ata nuk do të prekin qytetarët. Nuk do të bëjnë mercenari. Kështu që po, kur them që ne nuk marrim pushtet me dhunë. Ne nuk deklarojmë se do të djegim kryeministrinë për të futur në kryeministri vetë. Jo. Ne vim me votë në pushtet, nuk vim me dhunë në pushtet. Por ne absolutisht ata që do të cenojnë dhe do të dëmtojnë, do përballen me reagime shumë të fuqishme të protestuesve. Të mos provokojnë. Çfarë kanë ata? Protestuesit s'kan asgjë me policët e thjeshtë. A mund dal njëri për i tyre të thotë që Lubi Balluku nuk ka vjedhë. Edi Rama nuk ka vjedhë. Ata ja kanë krye policit, këte, qa që jutë, Proda, ushtar i Gysagasit. Gysagasi është i lirë fare, ta dini. Në Durrës, Tiranë, me telefona urdhron një lloj si përpara. Ndaj dhe ju ngrit një çështje të rëndësishme. Çdo njeri ka të drejtën e vetëmbrojtjes në mënyrën më të pamohshme. Dhe çdo protestues do mbrohet nga gjithë protestuesit. Kjo nuk mund të ketë dyshim. Do presim dhe 2 pyetjet e fundit. Kush dëshiron që ta marrë fjalën? Mirëmbrëma doktor, mirëmbrëma doktor, mirëmbrëma të gjithëve. Një herë të uroj shëndet dhe jetë gjatë. Çfarë ke thënë janë të vërteta. Nuk i lur në topi. Për sa i përket protestës, kisha një sugjerim. Por nuk e di të pëlqehet, por si ide nga Vermoshi, Qarqet, Kuks, Shkodër, Lezhë, Kruj, të grumlohen në Kamës. Marshim drejt sheshit të kryeministrisë, aty t'i presi shtik. Nga Konispoli në kombinat, nga Korça Ketegu, nga Dibra Tufin, marshim një herësh e në kryeqytet, hecën Kamë t'i thonë ti regjimi, ndalë se s'ka më ku të shkoj. Pra ne na frikë. Shumë faleminderit.
Shumë faleminderit. Kjo është ideja e gjithë demokratëve. Falenderoj shumë për propozimin. Ti të kesh shëndet jetë gjatë, ta ke me vete. Shumë faleminderit për propozimin dhe uftoj se cilin për jush të mendoj, të propozoj, të japim. Kemi shumë nevojë dhe këtë betejë do e fitojmë. Tini të sigurt. Gjë në botë që mund të ndalë ne nuk ka. Do t'jetë mirë sa më shpejt, por Edi Rama i ka kohrat e numëruara, le të shkojë dhe brapa diellit, ne do e zbresim tokat e siç meriton. Edhe një ndërhyrje të fundit. Përshëndetje. Sonte vetëm du me bo thirrje. Unë punoj në ndërtim vetë. Edi Rama ka arrit me i fut tur në xhepat e aty në djembe. Që zhyten në djerë së doktor, të gjithë. Do t'i them, rujo mërë se ka me të pytë lumja sa i djerëse. Të gjitha ta djemë, të gjitha ta burra, do t'vinë shesh. Se shpesh herë, po i tremin doktor ku ju thonë, ju po shkani me Berishën, na nuk vim me ju. E si është e mundur kjo? Hajdeni, adini se do t'a përmysim bashkë gjithë. Natën. Bravo. Faleminderit. Doktor, një mesazh të fundit. Ju falenderoj shumë për takimin. Ju falenderoj për diskutimet dhe çështjet që ngritet. Por thirrja ime është kjo, në këtë kohë kritike, le të bëjmë çdo gjë që kemi në dorë për të përmbushur këtë mision. Një mision i një rëndësie të jashtëzakonshme për Shqipërinë dhe shqiptarët. Një mision që kërkon të rikthej shpresën në këtë vend. Kërkon të rikthej dinjitetin e Shqipërisë, të rikthej të ardhmen që meriton, një vend me pasuri prallore, një vend me pasuri sa asnjë vend tjetër, nga i cili largohen sikur të ishte një epidemi qytetarët e saj. Me datën 10 shkurt, të gjithë qytetarët e Tiranës dhe të Shqipërisë në kryengritjen tonë paqësore kundër këtij regjimi. Faleminderit shumë.